është pjesë e zgjerimit dhe modernizimit të rrjetit të ndryshimit në Prishtinë. Do të thotë me këtë kontratë janë diku 35.5 kilometra të paraforma për me u zgjeru ndryshimi. Normalisht, sikur edhe vitin e kaluam, ma merr mendja që do të shkojë edhe deri paraforsisht 40 kilometra me tjetër kontratë. Tash të shohim se si do të na del situata në teren. Kjo shkon në vazhdim e zgjerimit dhe modernizimit të rrjetit, duke parë të arsyeshme se ndryshimi është nuk është vetëm në aspektin e ndryshimit të jetë në atë mënyrë, po është edhe në aspektin e sigurisë, do të thotë në çdo cep të Prishtinës do të vazhdojmë me ndryshim.